Ah, para uma dica. As gruia é com guitarra, de casavar. Deras. Aí eu boa pieça, meio de averoso. Te corolhete, me com guitarra, na fial. Era monta a tua, bari buita moda. Derisa, o coro zoa, me martes. Afrona, po vazhdon që jetën e saj ta vazhdoj në Zvicër. Palën anash as Kosovën, e sa punme. Afrona Dika është duke vizituar shtetën e Spanjës. Nga tje, ajo ka publikuar një foto, ku shfaqet kogja joshëse, e veshur me fustan të gjatë me stel. Afrona Dika nuk ka hezituar të provokaj, duke ja kthyer të pasmet aparat.